Në mitologjinë e fantazmave, nëse ti e vret dikë, sidomos kur është fëmijë, shpirti endet sepse nuk e ka kryer misionin. O, pa O, shkruajtë Megli. o, Megli. Po qiri, që do me thënë ato qirit aty? Jemi në mes të pyllit, në një pikë në kohë dhe ta arredojmë një vend ku të rrim. Ky është i vetmi vend që ne mund të rrim, se ku do rrim Unë tjetër. menoj, Po bëni problemi guidë është dhe ti ke ma plako, problemi nuk është rrijet se unë këto kam- se... O, o, këto mua, që do që një të zhgarravina për mua. O, që është i miku kamera? Si? Miku Se kamera. lëviz? Të rrinë të lëviz do. Mbaj pak drejt, mos mbaj fokusuar. Po, ë, Ua, Se i iku. fokusi o plako. Si duken, që mja hedh dritën kështu shi si duken vijat, si kur ka një mesazh aty, si kur ka shkruajtur diçka. Më duket sikur kanë kërvisht me thonjë, nuk e kërkuar. Oh, wow. Pse ka pasqyrë dhe qelq të thyer kudo? Po këto shenja, kthej pak o Megli, Megli. Kjo shenjat mua, këto pikat mua, që do me thënë? Ha? Janë, Shifi janë një. Ua, janë si gishta, të këshu. ndoshta ai fëmia kur ka qenë i Shh, vjetër. mos e do O, fol budalliqe Megli, tash. të lutem. Ora Kështu dalim është jo, se historia. s'rrihet. Nuk rrihet moj.